Do të prilluzhës do të përmisohen. Për të parë si po ecin gjërat në këtë fshat me shumicë serbe të vushtrës, doli edhe vetë ministri i punës Nenad Rashiq. Atë nuk e la vetëm kryetari i komunës Bajram Ulaku. Rashiq u pa i kënaqur me atë që vizitoi, por ai pati edhe një kërkesë për shefin e vushtrisë. Një angazhim të njerëzve të cilët vinë nga radhët e komunitetit serb, që të jetë respektuar në nivelin e duhur, sepse e di çka kanë kaluar, jo vetëm të shumica të popullit kosovare, por po ashtu dhe pakicat si serb që janë. Ardhja në Prilluzh ishte pjesë e agjendës së Rashiqit për të vizituar ato që po quhen punë publike, një projekt që më parë u treguaj suksesshëm edhe në komuna tjera. Në kuadër të tij u punua edhe në rregullimin e parkut të banesat e bardha, pastrimin e hapësirave me spishave dhe ndreshjen e trotuareve në qytet. Mulaku tha se pret bashkëpunim edhe më tutje me Ministrinë e Punës. Ajo që po bëhet në fshatin e serbeve po i bën këta të mendojnë se komuna megjithatë është duke u interesuar për të lashet e tyre. Përparim këtu një super kanalizime, kjo ullë, kjo është super, dhe të këndat për të mije për pejt, për neve bënot të Prilluzhë. Por jo të gjithë mendojnë kështu. Po një dobra. Nuk është mirë, por rregullojnë njerëzit që nuk dinë çfarë bëjnë. E gjithë kjo është për lare parash. Ministre kryetari nuk